Tashi, ditë delikate kjo e sotmja, është kohë e shkëlqyer për njerëzit kreativ. Do vlerësohen shumë aftësitë dhe puna juaj dhe nuk do të mungojnë edhe shpërblimet. Në lidhje me partnerin ju kërkohet të keni më shumë durim. Mos diskutoni çështje që mund të ndikojnë në harmoninë e lidhjes tuaj. Demi, disa ndryshime që keni patur në të kaluarën mund të vërtetohen sot. Është shumë e rëndësishme që të përdorni logjikën. Mund të përballeni me një person që është afër, por komploton kundër jush. Duhet të mendoni për një partner nëse jeni beqar. Nëse jeni çift, duhet ta mendoni për ta çuar marrëdhënien në një nivel tjetër. Binjakët, zbuloni disa tipare që nuk i keni njohur deri më sot dhe që do ju mrekullojnë. Nga ana tjetër, do të ndiheni të tërhequr dhe të dashuruar me personat që ju kontaktojnë. Megjithatë, në mendje keni edhe disa eksperienca të këqija. Duhet ta lini më njan gjithë negativitet që ai të largohet. Gaforia, tensioni do mbizotërojë gjatë gjithë kohës sot. Kundërshtarët po përpiqen t'ju vënë poshtë, prandaj kujdes. Do të jeni në gjendje t'imposhtni dhe atyre nuk ka për t'u ngelur gjë, vetëm se të pranojnë arritjet tuaja. Takohuni me miq dhe kaloni kohë sa më të bukur dhe mos i refuzoni këshillat. Luani, sot duhet të reflektoni me kujdes. Keni shumë nevojë që të kuptoni artin e balancës dhe të realitetit në vizionin tuaj. Planet janë më të vërtet ambicioze, por duhet të kuptoni që ka vështirësi. Mirpo nga ana tjetër, do të keni mundësi të kaloni mirë me dikë të këndshëm që qëndron pranë zemrës suaj. Virgjëresha, ditë harmonike dhe plot surpriza. Mos pyesni shumë se gjërat ndodhin papritur ose pse vonohen. Kjo mund të jetë gjë e mirë për ju, por mund të jetë edhe avantazh. Eksperimentimi me gjëra të reja mund t'ju bëjë mirë. Në planin financiar nuk duhen marrë vendime të përshpejtuara sepse papritmas mund të ketë edhe tronditje. Peshorja, sot duket një ditë e përkryer për të vlerësuar situatën aktuale dhe për të dhënë përparësi projekteve. Nëse për disa kohë keni përtuar, sot do të gjeni të gjithë energjinë e mjaftueshme për të organizuar punën siç duhet. Gjithashtu fokusoni tek njerëzit që ju qëndrojnë pranë. Shihni me kujdes mënyrën se si flasin dhe sillen me ju. Akrepi, sot do të jeni dominues, dëshironi të merrni drejtimin dhe rregoni se jeni autoritar. Sidoqoftë, duhet të bëni kujdes mos ta teproni. Ndonë se mendoni se dini më shumë dhe mund të përballoni më mirë situatat, duhet të përpiqeni për bashkëpunim dhe harmoni për të përfunduar disa projekte. Qigjetari, përgjithsisht jeni shumë të qartë, por sot aftësia për të menduar me arsye do të vështirësohet për shkak të problemeve personale dhe pasigurive. Tani nuk është dita e duhur për të nisur një projekt të ri ose një lidhje dashurie. Kujdes mos merrni vendime të gabuara. Britjapi, tani që debatet kanë përfunduar dhe qielli është pastruar, bëni kujdes me ato që thoni. Dikush që konsideroni të afërt nuk do të tregojë një anë tjetër. Peshojini mirë fjalët para se t'i nxjerrni nga goja. Mundohuni të flisni për veten ose personin që keni përballë dhe mos u merrni me persona të tretë. Ujori, problemet që ju dalin përpara, përpiquni t'i mposhni me buzëqeshje. Karakteri juaj është shumë pozitiv dhe do t'ju shoqërojë gjatë gjithë jetës. Ju kërkohet shumë durim sot në lidhje me partnerin. Bëni kujdes me ato që thoni nëse doni që të keni harmoni në çift. Gjërat e vogla mund të nisin probleme të mëdha. Peshqit, nuk do jetë një ditë e lehtë, her pas herë do ndjeni keq nga kritikat apo debatet e ashpra. Sot mund të keni disa mosmarrveshje në vogla në çift. Është e rëndësishme të mos merreni me gjërat e vogla. Mundohuni t'u tregoni problemet personave që ju ndodhen afër.